Minutat në vazhdim do të flasim me mysafirin e parë. Do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë nga Belgjika, nga atje na lajmërohet poeti Skënder Sherifi. Mirëmëngjesi, nëse kemi në linjë do ta përshëndesim me njerë. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi, zotë Sherifi, kënaqësi që bisedojmë me ju sigurisht edhe për sukseset tuaja, sepse i përcjellim sigurisht nga larg sukseset, poezit, librat, publikimet, intervistat e juja dhe kënaqësi që flasim edhe për librin tuaj më të ri që e keni quajtur Festivali i Pasioneve, apo jo? Edhe vetë titulli është diçka kështu kogja karakteristik edhe interesant. Po, është një libër që ka dalë në Tiranë para 10 dite, është botu të shtëpia botuese Ilari në Tiranë. Edhe Festivali i Pasionit është një radiografi, si me thanë, një skaner, një pasqyrim i botës moderne aktuale, si në Europë, si në Amerikë, si në Kosovë, si në Shqipëri, do me thanë, qysha bota e sodit e viti 2020, qysha bota globaliste, materialiste, bota teknologjike, bota e robotizimit, e ekranizimit. Do me thanë, qysh jemi gradualisht duke u dezumanizuar, duke u teknologjizuar, edhe qysh duhet me ju rikthye një humanizmi të ri edhe një rilindje të re si kombëtare, si ndërkombëtare, fakt. Se unë mendoj që në kontekstin aktual jemi ka humim shumë vlera esenciale njerëzore, por edhe shoqërore. Kështu do më thonë, gradualisht është kana zbehet e kana shuhet shpirtin, gjenjat, sensi i vlerave, jemi duke u shëndrua një farmyre në njerëz apo në qenje robotike, teknologjike, gati virtuale, si me thanë. E libri i pasqyron të në këto, i ilustron me shumë shembuj, kështu, të ardhur nga kultura, nga përjetimet personale, nga aktualiteti i botës, por porosia e librit është që duhet urgjentisht me ju rikthye vlerave, të vërteta, autentike, esenciale, thelbësore, edhe me shpik gjithë së bashku, me shpik një humanitet, një humanizëm të ri, modern të shekullit 21, por edhe me shpik një rilindje të re, edhe kombëtare, edhe ndërkombëtare. Kjo është mesazhi i librit, një fotografi, një konstatim, edhe një propozim më në fund. Quhet Festivali i Pasioneve, është i danë 65 tekste, do me thonë, ato tekste janë tablo ose filmat shkurt, si me thonë, filmat shkurt poetik, edhe në ato tablo shpaloset, si ta thash në fillim, shpaloset gjithë gjendja aktuale e botës në të gjitha fushat. Nëse më pyet për çka flet libri, mund të them libri flet absolutisht për gjithçka. Për ekonomi, për politik, për sociologji, për mitologji, për misticizëm, për spiritualitet, për erotizëm, për dashuri, për kuzhinë, për art, për film, për letërsi, flet absolutisht për gjithçka. E gjen veten aty. Më fal? Po them kështu që secili mund ta gjejë veten diku brenda librit, brenda shumë faqeve të librit. Po, sepse e merri tekst është tablo, e merri tekst është tablo filmike, edhe në atë tekst mund t'i kesh minimum në çdo tekst, në çdo tablo i ki minimum 50 tema, 50 ide të ndryshme që kalojnë në çdo tekst. Shumëzohet ashtu për 65, ka 50 ide për tekst, do të thonë libri është i ngarkuar me informacione, është i ngarkuar me referenca, është i ngarkuar me mesazhe, me porosi, edhe më në fund ti si lexuesi thua veti, ok, po tani ç'a do të bëj unë me gjitha këto informacione, me gjithë këtë akumulim eksperjencash, përjetimesh, po mesazhi është që pikërisht
e pyet veten e thua veti, okay, po ku janë tani vlerat e vërteta të njeriut në shekullin 21, 2020, shka është me rëndësi, shka nuk është me rëndësi, shka është esenciale, thelpsore, e shka është sipërfaqësore, edhe i thua veti qysh me ju rikthye bazave humane, bazave të humanizmit, edhe qysh me ju rikthye një farmire relindjeve që kanë rriquar, do me thonë, kanë inspiruar, rriquar gjithë kulturën evropiane, gjithë kulturën e botës, do me thonë, Franca ka pas rilindjen e vetë me shekullin e dritave, Italia ka pas 400 rilindjen e vetë me piktorët e mëdhaj, na e kem pas rilindjen tonë 1878 me frashrin, do me thonë, sot është e nevojshme me rriqpik edhe një humanizëm të ri, po edhe një rilindje të re, na si shqiptar, po edhe si evropian, edhe si banor të planetit toksor. Do me thonë, libri ka mesazh, ka porosi, do me thonë, e kje një radiografi edhe e kje një propozim paralelisht në vepër, është një vepër që është pashime, po. Libri tashmë është publikuar, do me thonë me datën 15 maj është publikuar. Po. Edhe, po besoj që i keni marrë ato përshtypjet e para, sidomos prej rrethit të afërt, me qenë se këtë periudhë kemi qenë të izoluar edhe kontaktet kanë qenë më të pakta me njerëzit. Cilat janë ato komentet e para që i keni marrë edhe a ka diçka që keni shkruajtur gjatë kësaj periudhës të fundit e që keni pasqyrun këtë libër? Po, do me thonë, kom pas komente po nga rrethi im shoqëror, kështu, të cilat kanë qenë mjaft entuziaste, bile une po ja bëj një propozim miqësore, po do të ja bëj ju për mua, këto tablo të librit, si janë 65 tablo poetike, ose filma poetik, gjuha e këtyne tablove, është gjuhë super aktuale, do me thonë, është gjuhë që lidhet me filmin aktual amerikan e evropian, edhe me muzikat urbane të hip-hopit, muzikat techno, DJ-ve, rap, slam, e do me thonë, gjuha poetike tingëllon me këtë stil ritmik, me këtë beat, me këtë puls të slamit, rapit, teknologjisë, hip-hopit, DJ-ve, e do me thonë, me qenë si janë që ju i njihni disa raperat Kosovës apo slamerat Kosovës, të cilët janë gjendje me i marrë 10 tablo edhe me interpretu në një stil rap, kështu, me një sfond muzike, me një beat muzikor, kështu, të rapit, unë e besoj që do delë rezultat sublim edhe i rrallë, kështu, për një gjusit edhe për publikin, sidomos për rimin e Kosovës, del diçka befasuese, edhe këto tekste janë të adaptume, absolutisht. Po, faktisht që ju keni ka shumë informacione për secilin fush, po thuajse, po shkruani e përmendet edhe për mistiken, edhe për artin, edhe për ekonomin, edhe për politiken, e sociologjin, tash na foljet edhe për bitat, e për muziken, e për shumë shka tjetër. A e bëni me qëllim që të targetoni një audiencë sa ma gjanë të mundshme, në mënyrë që gjithë të vinte tek ju, tek librat, tek faqet e librit? Po tani problemi... Apo si është e keni për me u shprej, për këtë krejt këto preokupime? Problemi me poezin është se poezia është një zhandër letrar edhe elitar, po edhe minoritar. Do me thonë, kur e ke poezin liber, nuk ka shumë lezus, si shkojnë me lezu kështu intuitivisht një liber me poezi. Do me thonë, e marrë një roman për plazh, një stacion treni, një roman që lezohet letë, po poezia donë përkushtim, donë thellësi, donë shpirt, donë diapazon pak në ryshe. Poezia si muzika klasike, nuk e një gjotë gjdo kush Chopinin, Mozartin, Bachun. Per këtë arsye, unë e deshta me propozu këtu me këtë liber të Festivalit Pasionit, një poezi të stilit hip-hop, rap, urban, të metropoleve të mëdha, të New Yorkit, Parisit, Berlinit, një poezi që tingëllon si muzika e Eminemit, 50 Centit, Tupacut e këtyne, do me thonë një poezi që
të vinë vargjet si rtheja, kështu, po. A keni një kompjuter? Unë nuk ju shoh. Nuk puna shë, prandaj e ke problem, po ju poetët folni edhe me ndjenja, se e keni kështu ndjesin shumë të fuqishme. Unë jam këtu me Flëndzën, një kolege që ju ka intervistu edhe në studio. Edhe me që shkruani për të bukurën, cila poezi do t'i shkon të Flëndzës, ose a jeni prej poetëve që... Absolutizëm. Atë duhet me jakënohë, ose Barbaren e Jacques Brelit, Barbaren, ose atëre do të me jakënohë një poezi të Aragonit, i cili ja ka kushtu të dashurës vetë Elza, një liber komplet, sytë e Elzës, quhet ajo liber. Kënojen e cilën të doni, zoti Sherifi, minutat janë veç për ju. Ose kushtojnë një prej vetës, tash për tash. Problemi ose nuk i di përmeq vargjet, po, bile nuk i di as vargjet e poezive të mija përmeq, nuk e kam atë memorie, i shkruj ashtu, do me thonë, duhet me interpretu, po... Në mirë atër, në ndonjë rast tjetër, kur ju kemi tëftuar në studio, nuk e di nëse kemi janë të në Jo, nuk e di nëse u shkput, po... Më duke që për momentin është shkput... E kemi, jo. E kemi. Mirë jemi edhe pak, zoti Sherifi. Jo, mirë jemi bashkë. Atër mos të harrojmë, kur t'ju kemi në studio... Këto poezi duhet me interpretu e fakt live, është shumë ma mirë, po libri është si memorie, si i shenon diko, i ki e të fiksu me diko, një botim, po masanej mirë është që me dalë tekstet për libri e me shku me taku e publikin një skenë. E sidomos këto tekste të festivalit pasioneve, këto tekste sinqerisht do ishin interesant mu rapu e mu slamu nga rapert e Kosovës, në mërmandë. Mirë. Atëherë, kemi edhe 1 minut ko, vetëm dua të informoj të gjithë shikuesit se zoti Sherifi ka hyrë në fjalorin francez të famshëm La Rosea, a është shqiptuar kështu? La Rousseau, në vitin 2003 në Paris. Në trejën e frëngjishtës. Thekë si pak. Do të mu familiarizu. Në vitin 2003, vërtet, kom hy në fjalorin e letërsis botnore, që ka botu Franca, dhe më thonë në atë fjalorin La Rousseau, të famshëm. Edhe në atë fjallor figurojnë 7.000 autor të 200 shteteve, 195 shtete të botës, i kanë seleksionu si mas atyne, si mas fjalloret, i kanë seleksionu autor që u kanë duk atyne ma signifikative, ma emblematik të kohës, edhe per fat kanë fut me 26 autor të shqiptar që si pas Larousit, me ndonë që janë ma original, kanë lanë një farë gjurë me autenticiteti, originaliteti në letërsin shqiptare. Dhe me thonë, janë 26 autor për 7 shekuj, për i vitit 1455 formula John Buzukit, formula pakzimit, Buzukut, deri sot, dhe me thonë, fjallori tjetër është i programum ka vitit 2030, i shka ashtu, masit kalon një gjenerat e rej autorës, e do me thonë, ka qenë një merën e madhe për mu, në inkuadru në Larousin francez, sepse është si fjallori Collins e Oxford i Anglis, do me thonë, janë fjallor që kanë një prestigj botnor, do me thonë, masanej problemi është se duhet me qenë i denjë me majtë atë vend si ta kanë akordu në fjallor, dhe më thonë, duhet me justifiku atë merit. Monsieur Sherifi. Oui, cher ami, ça va bien. Kur ju kemi në studio, do t'ju thojmë shumë shpejt, kur jeni... Di croissant, se mundeni me një ekspreso e marrin së bashku me gjithë shef. Do të vinë në studio kur jeni Prishtinë edhe... Mengjez a la francez. Mirë, zoti Sherifi, faleminderit shumë sepse kemi hyrë në terminin e edicionit informativ. Kënaqësi gjithmonë me bisedu me ty. Kalofshimia, gjithmonë. Suksese në krijtari. Faleminderit e gjithat mirat. Kalojmë tek lajmet.